legiões de tachos, todo ciel imperiu librin e fialve tu urta. Capítulo 31. Fjalët të mbretit Lemuel, mesazhi profetik me të cilin e mësoi ëmë. Çfarë të të them, biri im? Çfarë të të them, biri barku tim? Çfarë të të them, biri zotimeve të mija? Mos u jep forcën tënde grave, as jetën tënde asaj që shkatron mbretrit. Nuk u shkon mbretërve, o Lemuel, nuk u shkon mbretëve të pi në verë, as princave të dëshiroj në pjedese, sepse duke pirë, të mos harrojnë ligjin, dhe të mos shtërëmbrojnë të drejtën e të pikëlluarve. Jepini pjedese ati që është duke vdekur, dhe verë ati që e ka zëmrën e idhuruar. Le të pi për të harruar varfërinë e ti dhe për të mos kujtuar më hallet e ti. Hape gojën tënde në favor të Mehmetit, në mbrojtje të gjithë atyre që janë lënë pas dore. Hape gojën tënde që ka me drejtësi dhe mbro çështjen e të mjerit dhe nevojtarit. Kush do të gjejë një grua të fortë dhe të virtyçme? Vlera e saj është shumë më e madhe nga ajo e margaritarëve. Zemra e burit të saj ka besim tek ajo dhe do të ketë gjithnjë fitime. Ajo i bën të mira dhe jo të këqija tërë ditët e jetës së saj. Punon me gëzim me duart e veta. Ajo u përngjan anijeve të tregtarëve e sjell ushqimin e saj nga larg. Qohet që me natë për t'i ndarë ushqimin familjes e saj dhe për t'u dhënë urdhrat e nevojshme shërbëtoreve të saj. Ajo shikon një arë dhe e ble. Me duart e saj e mbjell një vresht. Jesh me forcë, ijet dhe i bën më të fort krahët e saj. E kupton që tregtia e saj po shkon mbar dhe llampa e saj e natës nuk shuhet. Shtrin dorën mbi furkën, pallëmbët e saj së në boshtin. I shtrin dorën të varfrit dhe i jep dorën nevojtarit. Nuk i trëmbet borës për familjen e saj, sepse të ratat të shtëpisë vetë kanë një veshje të dyfishtë. Bën për vete mbulesa si si gjate, dhe robat e saj janë prej liri shumë të hollë dhe të purpurta. Buri saj nderohet tek porta kur ulet bashkë me pleqët e vendit. Përgatit roba prej liri dhe i shetë, i furnizon me breza tregtarët. Forca dhe nderi janë robat e saj, dhe qesh për ditët që do të vijnë. Hapgojën e saj me dituri, dhe bigjuën e saj është ligji mirësisë. Ajo mbikëqyrë si shkon shtëpia e vetë, dhe nuk ha bukën e përtacisë. Bijtë e saj ngrihen dhe e shpallin fatlume, dhe buri saj e lëvdon duke thënë, shumë bija kanë bërë gjëra të mëdha, por ti i kalon të gjitha ato. Hiri është i rem dhe bukuria është e kotë, por gruaja që ka frikë nga Zoti është ajo që do të lëvdohet.
i jepni frytin e duarve të saj dhe vetë veprat e saj, le ta lëvdojnë tek portat. Dëgjonjës të dashur, nga libri i fjalëve të urta, dëgjuat kapitullin 31.